Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Eurotalks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë një ngjarje e cila realisht e ka tërhequr rëmbim thi vëmendjen e opinionit publik jo vetëm në Maqedoni, jo vetëm në Bullgari, jo vetëm në rajonin problematik të Ballkanit Perëndimor, por në të gjithë kontinentin evropian. Bëhet fjalë pra për zhvillimet e fundit të zhvilluara në Parlamentin Bullgar, i cili i hapi dritën jeshile heqjes së vetos nga ana e Bullgarisë për përparimin e mëtejshëm të Maqedonisë së Veriut, por indirekt edhe të Shqipërisë në çelit e negociatave me Bashkimin Evropian. Një ngjarje kjo e cila për fat të keq nuk u realizua në samitin e fundit të Bruxelit, ku u takuan liderët e vendeve të Ballkanit me ata të Bashkimit Evropian. Për ta bërë këtë bisedë, për të njohur planin francez, e cila është baza mbi të cilën do të negociohet nga sot e tutje, un kam kënaqësinë dhe privilegjin të kem dy të ftuar të veçantë, një në Bullgari dhe një në Maqedoninë e Veriut. Un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Sofia të jetë politologu dhe balkanologu i njohur profesor Anton Pančev. Profesor Pančev, ju falenderoj sincerisht që jeni me mua në këtë emision sot. Përshëndetje, është kënaqësi e madhe për mua. Falenderoj profesor. Ndërsa në lidhje direkte nga Shkupi, për herë të parë në Eurotalks është zoti Albert Musliu, i cili është njëri prej analistëve politik më të njohur dhe më autoritar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Zoti Musliu, ju falenderoj sinqerisht që jemi së bashku për të diskutuar për këtë çështje vërtet teje të rëndësishme, por dhe shumë delikate në të njëjtën kohë. Faleminderit për ftesën, me gjithë kënaqësinë do të tentojmë që ta zbërthejmë këtë dilemë e cila realisht e ka ngarkuar gjithë rajonin si ditëve të fundit, po edhe më gjatë. E vërtet. Profesor Pančev, doja ta filloja me ju. Cila është në këndvështrimin tuaj arsyeja kryesore që e bëri opozitën dhe majorancën në Republikën e Bullgarisë së bashku për të votuar planin francez për heqjen e vetos ndaj Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe indirekt edhe ndaj Shqipërisë për të vazhduar mëtej negociatat apo për të çelur negociatat me Bashkimin Evropian? Duhet të themi se propozimi francez në një shkallë shumë të madhe i mbron interesat bulgare, pra dihet shumë mirë se komuniteti bulgar në Maqedoninë e Veriut që mbështetet nga Bullgaria, ka vullnet që të përshiket në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut dhe të gjitha të drejtat e bulgarëve atje të mbrohen sipas kushtetutës dhe sipas ligjeve të Maqedonisë së Veriut, kur kam parasysh të gjitha drejtat, këtu përshiken edhe të drejtat e identitetit, sepse nuk mund të mohohet identiteti bulgar në të gjitha elementet e tij. Por prapë se prapë kishte hezitime në Bullgari, tri parti nuk e mbështetën propozimin francez, vetëm se nuk mjaftojnë garancit, sepse 30 vjet ne presim që në Shkupë do të vinë njerëz që do të dëgjojnë kërkesat e komunitetit bulgar, do të mbrojnë interesat e tyre, por nuk ka asnjë përparim. Ju rikujtoj se Bullgaria ishte vendi i parë në botë që njohu pavarësinë e Maqedonisë, e ka marrë mbështetjen bullgare për NATO-n, 2017 në shkrum traktatin e miqësisë, 5 vite autoritet në Shkup nuk përbushën asë në dispozitë e kështu me ratë, pra ende kemi disa hezitime rreth garancive. Profesor Pančev, edhe një pyetje tjetër. Ishte protagonist absolut i çlirimit të kësaj situate lideri aktual i opozitës, kryetari i partisë GERV i opozitës, zoti ish kryeministri Bojko Borisov. Në këndvështrimin tuaj, çfarë shtyu atë nga një protagonist absolut i vendosjes së vetos në tërheqje 180 gradë dhe protagonist për çlirimin e situatës në shumë dimensione? Unë nuk mendoj se zoti Borisov ka merita, sepse kur ai ishte në pushtet, ai e pardori instrumentin e bukimit të negociatave, por për shkak të presionit nga
partnerët nacionalist në qeveri, që kam parë se nuk mund të vazhdojmë shtu me Maqedoninë e Veriut, atë një në të vartet edhe në Bulgari kishte shumë përpjekje për të përfituar tjesht pik politike brënda vëndit. Po, pëlqimin e qyqërisë, po pëlqimin e partnerëve ndërkombëtar kështu me radhë, pra është një merit gati të gjitha forcave politike, përfshirë tu edhe forcat që nuk votuan pro, e kanë pranuar propozimin, por kanë hezitime rreth garancive, siç ju thash. Po, doja ta vazhdoja me ju, zoti Musliu, në këndvështrimin tuaj, çfarë ndodhi që Bullgaria tërhoqi veton dhe pati e gjithë klasa politike, siç po shprehet edhe profesor Panchev, pati një ndryshim zemre, siç thuhet në anglisht, ndryshoi totalisht qëndrimin dhe e miratoi planin francez. Tash votimi i dieshëm në parlamentin bullgar është një kulminacion i një narrativi i cili e kapi kahjen e gabuar qysh prej fillimit kampanjës në Bulgari, një proces i cili u zvarit për disa cikle me radhë, edhe e prishin një tendencë të parafrimit të komunitetit bulgar dhe Maqedonas, i cili filloi me nënshkrimin e marrëveshjes sinqisë të mirë vitin 2017. Disa politikanë ranë viktimat asaj, mos harrojmë se kryeministri Zaev, i cili e nënshkruajti atë marrëveshje, nuk është më kryeministër, a zoti Borisov është gjithashtu protagonisti. Në fakt, ato të dy të filluan një proces për afrimit të dy komuniteteve, komunitetet cilët për disa çështje janë kontest një periudhë 60 vjeçare, si me dallime ndaj qasjes të historisë, të pranimit të gjuhës me radhë, edhe momenti kur të dy ish kryeministrat fillon të azbusin atë tendencë edhe të parafrojnë komunitetet me qëndrimin se ka plot popuj që bashkjetojnë me dy të vërteta të veçanta, e nuk është karakteristike vetëm për këto dy komunitete. Ju me i pyet edhe gjermanët edhe francezët për tema konkrete, jo që do herë do të pajtojnë me një të vërtet. Fatkesisht procesi mbas vetës cilën e vëndoj kryetari Macron, filloj procesi zjedor në Bulgarie dhe disa politikanë të papërgjeqëm këtë tem e kidnapuan edhe bën tem të procesit zjedor. Fatmirësisht populli bulgar nuk u përgjigj me votimin e atyre politikanëve, ato bile nuk janë edhe pjesë e parlamentit bulgar, po ai narrativi, ato tendenca, cilët kishin refleksion edhe në Maqedoni, filloi narrativi. Duke qenë në Ballkan edhe ato zënë vend. Zoti Musliu, për të qenë më konkret, profesor Panchev e vlerësoi dhe kjo është edhe qasja e përgjithshme. Pra, që plani francez i akomodon më së miri pretendimet, shqetësimet që ka pala bullgare në raport me Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nga ana tjetër, ndërsa në Maqedoninë e Veriut duket sikur ka problematika të thekshme për ta pranuar atë. Pra, pavarësisht se u duk si kur heqja e vetos do t'ishte fitoria më e madhe dhe fitore absolute, duket si kur kjo është një fitore, por e përkoshme, derisa të arrihet edhe pëlqimi Maqedonas i Veriut. Dhe me thënë, rezultimi i kësisoj është pikërisht rezultati ati tensionimit politik edhe narrativit i cili përdoreshte. Vetëm një fjalë e komisarit Varhej se gjithë kërkesat bulgare janë pranuar, gjeneroj një reakcion në narrativin në Maqedoni, se është e papranueshme gjithë kërkesat e tyre të pranohen, edhe për ne është e papranueshme ajo. Duhet kuptojnë edhe dëgjuesit, shqyqësit tuaj, se nëse bëhet debat për një temë virtuale, tash identiteti është si temë, është i pasqarueshëm në mënyrë kështu konkrete, matematikore. Është çështje ndjenjesh, çështje besimi, historie, tradite, kulture. Në më radhë, tash kur hyni unë politik me politikan një temë e cila është eksisoj, shumë sendet pa qarta mund dalin proces. Unë mendoj se oferta franceze është ofertë e cila u jep rrugë dalje
të dy palve dalin prej këtij deadlocku, domethënë jemi. Zoti Muskiu, është rrugdalje sipas jush apo rrugzgjidhje, se janë dy gjëra të ndryshme? Pikë së pari njëherë u duhet të rrugdalje politikanëve, veçanërisht atyre në Bullgari, të cilat e ngritën tensionin. Çështjet në fjalë, të cilat janë pranuar prej parlamentit bullgar, nuk janë kontestuese në Maqedoni. Sistemi kushtetuesor ligjor në Maqedoni pranon komunitetin kushtetut, domethënë nuk është kontestuese edhe një komunitet i cili sipas censusit të fundit nuk ishte dhaq i madh, por pavarësisht mund të bëhet pjesë e kushtetutës. I garantojnë gjithë drejtat si të tjerëve, si individuale, ashtu edhe kolektive. Kushtetuta maqedonase pranon të drejta kolektive. Pikrisht shqiptarët ishin ato të parët cilët insistoishin për drejtat kolektivet edhe cilët janë pjesë e kushtetutës në Maqedoni. Dhe me thonë, ajo çështje cila u ngrit nivelin e të pamundshmes, Maqedoni qysh prej në fillim nuk u pranusi e pamundshme. Po mendoj se pikrisht narrativi i gabuar ishte ai i cili edhe zgjedhjet e mira i prezantoi me një hije të asaj peshës tensioneve cilët u paraqitën. Po. Ashtu që ka disa një grup çështjes cilat parlamenti bullgari ka pranuar që janë pjesë e kritereve të Kopenhagës, nuk janë ato kontestuese. E tash finalja ka ngel në atë në teknikalin e zhvillimit negociatave, që mendoj se ka mundësi të dekalohet, po edhe është një moment historik për të dy palët. Shifni, Maqedonia, Bullgaria, si të ishë janë edhe viktimat një historie të imponuar si regjimeve komuniste të kaluarës. Kjo është e vërtetë, është një tezë që edhe profesor Pančevi e ndan me ju. Po, ndërkohë, të nderuar shikues të Euronews Albania, unë doja t'ju njoftoja që edhe në këtë emision, si në shumë emisionet të tjera të Eurotalks, ky emision në bashkëpunim me Këshillin Kombëtar Rinor dhe me Fondacionin Autoritar Gjerman Hans Zeidel, ka përzgjedhur dy zonjusha, zonjushën Ana Përduka dhe zonjushën Malinda Vela, që të jetë pjesë e këtij emisioni dhe së bashku me mua të drejtojnë pyetje dy panelistëve të respektuar për ta sqaruar në maksimum problematikën mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Majlinda, mirëmëngjes. Ana, përshëndetje. Përshëndetje Franco. Përshëndetje Franco. Atëherë, Majlinda, pyetja e jote e radhës? Pyetja e imi drejtohet profesor Pančev. Profesor, përse Franca i afroi këtë plan zgjidhje, le të themi, Bullgarisë dhe jo Maqedonisë së Veriut? Përshëndetje, faleminderit. Natyrisht, tu duhet të themi se kjo nuk është vetëm një përkuptim francez, është përkuptim i bashkimit evropian për zgjidhjen e Gjorqit, pra edhe Bullgaria si vend antar i bashkimit evropian, duke të merri vendimin për zhbukimin e procesit, sepse Maqedonia e Veriut faktikisht nuk mund të refuzoja kriteret e bashkimit evropian. Janë kriteret të qarta të lidhura me të drejtat e njeriut. Nëse Maqedonia e Veriut nuk të tëson, nuk i pranon kriteret e bashkimit evropian, nuk mund të ndërtohet në këtë union. Kemi shtete si Zvicra, Norvegjia, Frankfurt, një Britani e madhe, që ka dalë nga bashkimi evropian, nëse shkupit nuk i pëlqejnë kriteret të bashkimit evropian, nuk e të keqë dorë ka në tërësim. Po, Zoti Musliu, për ta vazhduar më tej pyetjen e Majlindës, undoja t'ju bëja, ose më sakt t'ju parashtroja një citim nga vetë Kryeministri Maqedonisë Veriut, Zoti Dimitar Kovacevski, i cili shprehet, nuk jemi dakord me planin francez. Formulimi qartë për gjuhën tonë në kornizën kushtetuse dhe mbrojtja e qartë e identitetit Maqedonas janë të panegociushme. Historia nuk mund të jetë kriter në kornizën negociuse. Palët janë largë në këndvështrimin tuaj? Mendoj se në bas da ka pas da një finalizim para se tal. Mendoj për kusi tuj a kuptoni se ka një kontest serios në Bullgari për eksistimin edhe originën e gjuhës maqedonase. Edhe ajo
pjesë është e papranueshme për palën maqedonase, edhe zgjidhja e kësaj është me një definicion cilën e pranoi edhe Parlamenti Bugar, se negociatat për pranimin e Maqedonisë në Unionin Evropian nuk e paragjykojnë qëndrimin e palës bugare lidhur me gjuhën dhe historinë e Maqedonisë. Prandaj u thashë në fillim, kjo është një kontest pak ma i pakapshëm se kontestet tjera cilët jam i mësu t'i ndigjojmë në proceset e aderimit në Unionin Evropian. Mendoj se në qëndrimet e gjeshme të qeverisë, ministrit jashtëm Bujar Osmani, u definu se dy çështje janë kontestuese. E para është fillimi i negociatave, se oferta franceze, protokollet në kuptojnë që të mbahet një takim ndërqeveritar politik, ndërsa fillimi negociatave të fillojnë mbas ndryshimin kushtetus, kjo është e papranueshme për Maqedoninë, se procesi i ndryshimit kushtetus është pak proces politik edhe ka dinamikën e vetë, që do me thonë se mund të zgjasë edhe ma shumë, edhe nga ana tjetër është që historia të bëhet para kusht. Ka aty definicione për komisionin historik, që u kujtoj se kështu komisioni historike ka në shumë vende, ne kemi kështu komision historik edhe me Greqin, po Bulgaria me Franca me Gjermanin kanë kështu komision i cili është me dekada, po nuk janë para kushte për levizjen e sendeve. Definicioni i cili dje u prezentu është definicion i cili thotë se për çështjet për të cilët do të arrijet pajtim i të dy palëve, ato do të promovojnë, do të bëhen pjesë e edukatës. Unë fillimisht thash se të dy palët janë viktimë e një historie, një regjimi komunist. Edhe nuk hiqet me një vendim politik. Do duhet të jetë pjesë e sistemit arsimor, me qëllim që gjeneratët e reja mos jenë të ngarkume me një histori cilën e kanë imponu ato regjime në cilët ne jemi rritë. Po mendoj se në këtë fazë ku jemi nuk është pate i kalusht. E kuptoj. Këtëm duhet pak punet politik edhe mendim e Europianu. Po. Ana, pyetja e radhës vjen nga ty. Pyetja ime i drejtohet Zotit Musliu. Zgjerimi i fundit i BE-s ka sjell sigurisht rritje ekonomike, prosperitet për ato vende që u bashkuan në 2004 dhe gjithashtu stabilitet, mirëkuptim dhe mundësi të reja për pjesën tjetër të Europës. A më zgjuat që Europa të rregullojë problemet që ka me Poloninë dhe Hungarinë? A mendoni se pranimi i Maqedonisë së Veriut në BE do i shtonte më shumë këto probleme? Ne jemi sistem shumë i vogël, jo vetëm Maqedonia e Veriut, po edhe Shqipëria. Ne jemi qytetet vogla në krahasim me Poloninë, që të mund t'i shkaktojmë në një shtetësim Unionit Evropian edhe të aprishim tregun e brendshëm. Po pikërisht në Unionin Evropian ka një dilemë, se plot shtete cilët i kanë plotësu kriteret e Kopenhagës, mbas antarësimit kanë fillu ato kritere, të largohen atyre kritereve, edhe këtu nuk e kemi vetëm Poloninë, e kemi Ungarinë, e kemi në disa raste edhe Slovakinë, me drejtat e pakicave. Në më tonë, është një shqecim të cilën Unione Evropian e ka pas edhe para debatit për Maqedoninë e Veriut ose për Shqipërinë. Edhe mendoj se duhet të imponojnë mehanizma cilët do t'i sigurojnë se drejtat e fitume në procesin e aderimit nuk do t'hupen mbas antarësimit plot. Unë mendoj për ne si qytetar, nuk është vetëm ajo prizma e mundësive të zhvillimit ekonomik, ajo e cila është e vetmja që na tërheq në tendencën për antarësim në Unionin Evropian. Po edhe sigurisht është demokracia dhe sistemi i vlerave që përfaqëson. Po edhe monitorimi i reformave do të jetë më i masë. Unioni Evropian, Komisioni Evropian kur filloni negociatat bëhen pjesë monitorimit reformave në sistemin të ujmë me të drejt, mos të me drejt vote, po me të drejt of pay në gjithat proces. Edhe mendoj se shumica e shoqëris edhe këtë ka ndërmen kur insiston të antarësohemi në Unionin Evropian, vetëm të finalizoj. Maqedonia kishte një eksperiencë të keqe, kur vitin e 2008, Greqia na blokoi antarësimin NATO, edhe qeveria e atërshme filloi largimin prej proceseve të integrimeve euroatlantike, ashtu që mbarkum në vitin 2015-16 me një raport Komisionit Evropian se jemi shtet me institucionet kapura. Pra ne ne mendojmë se pjesëmarrja e Unionit Evropian gjatë procesit negociatave në reformat e mbrendshme në siguron
që ato të zhvillohen në mënyrë adekuate. Profesor Panchev, un kam një pyetje që buron nga ajo që ka tha Zoti Musliu, por edhe nga një shqetësim disi më i gjerë se sa balkanik. Në këndvështrimin tuaj, fakti që ky plan francez dhe Franca bëhet një lloj garante për pretendimet e Bulgarisë, për kontestet e vazhdueshme që ajo do t'i monitoroj, ajo dhe Bashkimi Evropian, pasi dhe presidenti Macron u shpreh që tashmë stafeta i kalon presidencës çeke, a mos vendos një precedent disi të rrezikshëm për sa i përket mënyrës se si Bashkimi Evropian do të monitoroj tashmë etutje në proceset e zgjerimit, jo vetëm në Ballkan, por edhe në vende të tjera, duke ndërhyrë mes problematikave që hasin vendet me njëra tjetrën, pasi deri tani duhet të zgjidhnin vendet fqinje mosmarrveshjet dhe më pas të hynin në Bashkimin Evropian. Tani me këtë vendim, duket sikur Bashkimi Evropian bën një ndryshim 180 gradë të qasjes së saj, apo jo? Jo, sepse garant do të jetë Komisioni Evropian. Pra institucionet e bashkimit evropian. Po këtu duke të temi se debatet për çështjet historike nuk janë debate të kopë, sepse janë të lidura me të drejtët e bulgarëve në Maqedoninë e Veriut. Komuniteti bulgar atje, jo vetëm se duhet të njihet në kushtetut, por duhet i gëzohet të gjithë të drejtëve. Për shembull, amendamenti i 8 e garanton në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, e garanton trashëgimin kulturore, identitetin kulturor e kështu me radhë. Pra bulgarët nuk duhet të diskriminohet, nuk mund të privohen nga të gjitha elementet e identitetit të tyre. Si shqiptarët, për shembull, në këtë shtet e kanë të drejtën për të lexuar të vërtetën për personalitetet e tyre historike, kështu e bulgarët duhet të lexojnë të vërtetën për personalitetet historike bulgare. Po. Së dyti, në Maqedoni i Veriut, për fat të keq, dominon një doktrinë raciste. Ju lutem shletoni librat masimor, ku për bulgare shkruhen, pjesë turk, tataro mongol, endocak, pleçkita, se kështu me ratë, kështu me ratë. Nuk mund në shekullin e ri të bëhet një politik për dërtimin e identitetit bi diferencimet rëtore. Nuk mund të përdoren etnonime, tatar mongol në mënyrë pejorative, pejorative, e kështu me ratë. Kjo duke të ndryshohet me një herë. Po, ndërkohë, Ana, pyetja e radhës nga ty? A mund të përforcoj antarësimin e bëje procesin e paqes midis Bulgarisë dhe Maqedonisë së Veriut? Zoti Musliu? A gjithsesi se do ta bëj. Vetëm një koment për to. Unë pajtohem se një tendencë diskriminuese edhe raciste në protestin edukativ arsimor nuk duhet përdoret. Po ne shqiptarët e kemi kalu ato. Qeveria e kalume finansoj një projekt i cili quesht e enciklopedia e Maqedonisë, u shqiptarës gjithashtu paraqiteshin si avatar, po ai libër u tërhoq prej distribuimit. Ashtu që unë plotësisht pajtohem, është e papranueshme. Shekulli 21, kemi ashtu tendenca në procesin edukativ arsimor, po gjithashtu, mendoj se edhe pale bulgare, nëse ndjen ata arsi me pale në Maqedonase, duhet qasjen të ndryshoj. Nuk mundet me forcë ose me kushtime ju tentoni të parafroni në një pale. Paja bëhet me masa përbashkëta dhe me një mirëkuptim. Kjo është si një koment i një shqiptari për kontestin etnik bulgaro-maqedonas. Sepse ne, Zoti Musliu, si shqiptar mund kemi shumë probleme, po për çështje identiteti asnjëherë nuk kemi pasur dilema. Jo se s'kemi dilema, po ne kemi pas atake. Kjo është e vërtetë. Identitetin. Edhe kjo ndodh në cikle, kjo ka ndodh edhe në histori, kjo ndodh edhe tash, ka tendenca, por ne nuk kemi dilema për identitetin. Unë i kuptoj ato shqetësime, edhe që Maqedona se i ka, edhe që pala bulgare i ka, por mendoj se qasja për zgjedhjen e kalimin është e gabuar. Mendoj se disa politikanë edhe në Bulgari, cilët i ngrejnë tensionet, nuk punojnë për interesat bulgare në rajon, ose e më gjërë, po bile edhe në marrëdhënie bulgaro-maqedonase, po punojnë për interesat cilat janë larg këtij
e larti rajoni. Dhe ndoshta nëse vendohet uniteti Maqedonas, Maqedoni, nëse vendohet para një zgjedhje, a do të arrini vet identifikimin, identitetin tuaj, gjuhën tuaj, kulturën tuaj, ose integrimet evropiane, mund ndodhe që ta zgjedhin të parën. Kjo është vërtet. Edhe me atë do të kemi dëm gjithë. Prandaj për ne, për gjithë në rajon, është me interes që relacionet bugaro-maqedonase zhvillohen në mënyrë më harmonike edhe pa atë politikën klasike balkanike ku, si them, promovohet vetvetja me mërin ndaj palës tjetër. Profesor Panchev, në këndvështrimin tuaj, duke qenë se edhe presidenti Macron u shpreh se kjo dua të përgëzoj parlamentin bulgar që hapi mundësinë e heqjes së vetos, ne do të punojmë për çështje teknike për të formalizuar një marrëveshje, nuk mund të thrasim për fitore, thot presidenti Macron, por gjithsesi është një hap përpara tani në drejtimin e duhur dhe ne ja pasojmë stafetën presidencës së Republikës Çeke. Pyetja ime direkte për ju është, çështja e ndryshimit të kushtetutës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, duhet të bëhet për njohjen e minoritetit bulgar, duhet të bëhet për para fillimit të negociatave, apo pas fillimit të negociatave, sepse dhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme që kërkon zgjidhje. Sa pare, nuk bëhet fjalë për paketë minoritet bulgar, bëhet fjalë për pjesën të e popullit bulgar që jeton në Maqedoninë e Veriut. Kështu po është shkruar në Kushtetutën e Maqedonisë së Veriut. Nuk jam pakica, jam pjesë e popullit. Apo është kushtë i domosdoshëm para zhvillimit të konferencës së partnerëve qeveritare, komuniteti bulgar duke të jetë në Kushtetutën e Maqedonisë së Veriut. Por më lejoni të përgjigj zotin Kusliu, a i ta se ne nuk duhet të kapem i keq me Maqedonët, por unë ju rikujtoj se në 2001, shqiptarët në Maqedoninë e atë kershme e kam përdoru armën për të mbrojtur të drejtët e tyre. Bulgaria përdor vegla diplomatike, pra duke të qërojnë të situatë. Të dytën, sa e përket mos marrëveshjeve për çështje historike, ne kemi traktatin e miqësisë nga 2017, ku na menin e tet në pikën e gjithë tuket. Të gjitha mos marrëveshjet duket të gjiten mbi dokumente dhe burimet autentike. Pastaj kemi dokumentet relevante të bashkimit evropian. Për shembull, rezoluta e fundit e Parlamentit Evropian nga data 19 maj, në pikën 76, pajtimi historik bi bazën e historisë të përbashkë, si është para parë në traktatin i miqësisë. Pastaj, në pikën e 80, librët masimor duke të përpunohen bi bazën e dokumenteve, burimeve autentike historike. Pra, në Maqedoninë e Veriut, duke të kuptojnë se vetëm me burime autentike, mund të bisedojnë me bulgarët, mund të gjidim çështjen e identitetit. Po, i dashur zoti Musliu, mua më duhet të shkëputem të nderuar shikues për një hapësirë fare të shkurtër publicitare dhe më njëherë pas kthimit do të jetë zoti Musliu i cili do të diskutoj pikërisht për këtë element të rëndësishëm që e ceku në fund të kësaj pjese të parë profesor Anton Panchev nga Bullgaria. Shkëputemi pra dhe rikthehemi më njëherë në transmetim të drejtë për drejtë. Të nderuar shikues të Euronews Albania, rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Eurotalks, ku po diskutojmë çështjet e ndjeshme, zhvillime dinamike, por edhe dramatike në aksin Sofia-Shkup. Zoti Musliu, ju premtova që është fjala juaj tani për këtë çështje vërtet delikate. A duhet që komuniteti bulgar, bulgarët që jetojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të futen në kushtetutën Republikës së Maqedonisë së Veriut për para fillimit të negociatave apo pas fillimit të negociatave? Unë mendoj se nëse insistohet që ato të futen para fillimit të negociatave, edhe ajo pun bëhet tash kur
është parafruar fillimi i negociateve, mendoj se është strategjikisht gabim. Maqedonia ka përgjegjësi ndërkombëtare, se fundja fundit, nëse ne sillemi si Ballkanas, ne mund të ndryshojmë kushtetutën dy herë me radhë. Po. Do bëhemi anëtarë Unionit Evropian, edhe të kthehemi të ndryshojmë kushtetutën. Kjo është e papranueshme për një shtet i cili pretendon të bëhet pjesë e një familje evropiane. Mendoj se qasja është e gabuar, se do të ngrej, do të rris tensione ndërmjet dy komuniteteve. E dyta, një sjarim, vitin 2001 kishte konflikt me Maqedoninë, pikë pari pozita e shqiptarëve ishte atëherë diskriminuese, jo si individ, po si kolektiv. Edhe Maqedonia hyni një proces ndryshimit kushtetutës, ku i pranoj të drejtat kolektive të garantume me kushtetutë. Dhe me thënë, nëse pala jo në merë obligim për të ndryshu kushtetutën, të kaloj procesin e ndryshimit kushtetutës, i cili është proces, atë nuk mund të bëni për dy ditë. Mendoj se do tjetë ma përfituse për Maqedonasit edhe Bugarët, edhe për perspektivat e rritjes bashkëpunimin ndërmjet tyre. Vetëm një sqarim të ajo. Çdo tensionim i marrëdhënieve bugaro-maqedonase e rrit afërsinë e një pjese të popullatës maqedonase me serbët. Do me thënë, këtu duhet bëhet një balans. Ne na konvenon si shqiptarë në Maqedoni që marrëdhënie bugaro-maqedonase të jenë të mira. Mos ketë ndo një që temë dalin shumë të madhë ndërmjet afërsisë maqedono-serbe me atë maqedono-bugare. Se duhet si shtetë të zhvillohemi si vetanak. Por këto tendenca, këto tensionime, mendoj se vetëm e parafrojnë Maqedoninë, popullin Maqedonas Maqedoni, me popullin sërb, me cinen gjithashtu ka një histori në nishë Jugoslavi, dhe remitin në lojt, edhe nga pala Bulgare, afërsin e cilës me Maqedonasit une kuptoj, afërsi gjusore, kulturore, ka pjesë të Maqedonis, veçarisht lindore, cilët e shofin edhe si një trek kulturore, ekonomika, Bulgarinë dhe bashkëpunojnë në mënyrë ditë për ditë. Pra, zoti Mësliu, ju i kushtoni shumë rëndësi krijimi të një klime të shëndechme, të një klime mirëbesimi, të një klime komunikimi të sinqert mes Bulgarisë dhe Maqedonisë Veriut, me qëllim që mos ketë më probleme të cilat duket sikur po i fusin thikën pas shpine njëra tjetërës në ato që quhen tradhti balkanike. Absolutisht, pa jo do të ndimoj edhe në parafrimin e Maqedonasve me Bugarët. Ne atë eksperiencë kishim për një periudhë dy vjeçare, kur Borisovi dhe Zaevi e në tunti të kalujnë këto tensione, edhe kishim festimet për Pashkëta, kishim një atmosferë pozitive, filloj edhe kjo marrëdhëniet ekonomike të përmirësohen, kishte intervenim edhe në disa shqetësime që pala Bugare mundet në mënyrë legjitime i kishte për diskriminimin e bizneseve, universiteteve, medjave Bugare në Maqedoni. Dhe me thënë, është temë specifike kjo e cilën nuk mundet të zgjidhet administrativisht, po ka nevoj për një frym dhe një klim mirë kuptimi. Po, Ana, fjala për ty. Po, a do të jetë në njëherë gatshme Bulgaria që t'i heqë kushtet ndaj Maqedonisë së Veriut nëse një marrëveshje nuk arrihet? Profesor Pančev? Jo, nuk është e mundshme, sepse kushtet Bulgari janë të lidhëra me të drejtët e komunitetit Bulgar atje, ne nuk mund të trëntojmë Bulgarët atje, ne nuk mund të trëntojmë vlerat evropiane që janë të qarta, saj parket të drejtëve të njëriot, pra nuk është e mundshme, por për aprimi Bulgaro-Maqedonas mund të dot, vetëm nëse dot të tësojnë kushtet e bashkimit evropian, të kapjen dotet e shërbimeve jugoslave, të rekabilitojnë viktimat të komunizmit jugoslav, pra të eliminohet kjo elit post-jugoslave që shkundon në Shkup dhe ka ligjet të për të ngushtë me Beogradin, vetëm qëtu mund të ndryshohet e të kapasira blike të ti që gjuka e urejtje, gjuka rasiste, të pivoje në të vartet për oprimin dërmjet Bulgarëve dhe Maqedonëve.
Profesor Pancev, më lejoni t'ju bëj një pyetje direkte, nisur nga retorika që përdori Zoti Musliu. Ai nënvizoi që për te i vendimeve politike, për te i vendimeve kushtetuese, është e domosdoshme dhe jetike krijimi i një klime të mirëfill të besimi, i një fryme konstruktive, dialogu pa pretendime dhe pa prapamendime, është fjala ndoshta më e duhur, me qëllim që të çlirohen edhe raportet njerëzore, raportet ekonomike, politike, dhe kështu gradualisht të gjitha këto pretendime të mund të shkrihen dhe të harmonizohen, qoftë në të dyja kushtetutat, qoftë edhe në raportet mes dy popujve, që është shumë e rëndësishme. Mërdënit dërmjet njerëz dhe natyrisht janë të mira. Por ne në të vërtet duket të kuptojmë se në Shkup fundon një elitë pro-serbe që nuk e dëshiron përfrimin me Bulgarinë. Duken janë të nevojshme reformime të thella i që i tash. Çfarë duket të ndryshojmë? Sepse ata vazhdojnë 30 vjet me formulën me avazin e vjetër. Të lëni të lirë, të diskriminojnë bulgarët, të shkëtërojnë të rëshikimin kulturor bulgarët të shtu me ratë, të të kundër tënë nuk do të jemi miqë. Ne nuk të shirojnë të jemi miqë të tjo. Duke të shokin të këshime pozitive, këshime të elbasore në muaj të vijim, të mund të kretim më shkëtë. Po, Zoti Musliu, pra kërkohet nga profesor Pancevi, por edhe nga jeta publike në Bulgari, që fillimisht të jepen prova të qarta dhe të sakta, e më pas të filloj gradualisht ajo që ju e përshkruat me mjaftë elegancë, çështja e krijimit të një fryme konstruktive, mirë besimi mes palëve. Dashë jem pak maj, unë jem përte në këtë relacionë, duhet të bëjmë një distinksion ndërmjet marrëdhënieve ndërshtet, ndërmjet Maqedonisë së Veriut edhe Bullgarisë, edhe marrëdhënieve ndërmjet Maqedonasve dhe Bullgarëve. Unë mendoj se me disa narrative të papërgjithshme, disa politikanë bullgarë, këta elitë të cilën profesor Pancev e përmendi, vetëm japin municion plotësues për ta bërë parafrimin me kërkim. Domethënë, unë mendoj se strategjia është e gabuar. Çdo garancë ligjore, këto garancë kushtetuese, e cilja e garanton drejtë e kolektive të Bugarve në Maqoni, më është legjitime edhe është e pranushme për Maqoni. Bile, mendoj se Shqiptarët do t'jenë edhe garanti kryesor. E sa? E bë një luftë politike me dekada për të arritë atë qëllim, ashtu që Shqiptarët do t'jenë garant atë realizim të atyre drejtave, edhe nuk e shofë të arsyshme që në Maqoni ketë edhe gjuhë të urejtjes. Që realisht ka pas. Exact. O, pas prej zyrtarëve në Maqedoni. Tjetër, në Bugari, disa politikanë të papërgjeshëm kanë përdorë gjuhë urejtje. Disa, pavarësisht, ku qëndron historia, unë thash, nuk jam ekspert i historisë, po në Maqedoni ka një komunitet Maqedonas i cili vetë identifikohet si Maqedonas me traditë, kulturë, atë që ka, nga nga tjetër ka politikanë Bugari që të thonë, ju nuk ekzistoni, domethënë pak disa fjalë. Pra është reciproke kjo qasje, doni thoni ju dhe të dyja palët duhet të kujdesen me gjuhën dhe fjalorin që përdorin me qëllim që mos i hedhin benzinë zjarrit, por të bëjnë krejt të kundërtën. Maqë, në Bugari kishte me rastin e aksidentit që ndodhi me autobusin në Maqedoni, ku kishte shumë viktima. Bugaria bëri një vepër në prezentimet të mia publike për këndesë, të kishtë një gjuhë rejtje nga një qytetar të Bugarë. Lidur me atë rast tragik, Bugarë reagoj, edhe ajo është për të këndet. Në me thonë, nëse të dy shtetet insistojnë që të penalizohet gjuha e urejtjes, ajo do të qoj deri të sitem anaçkalimi ose pamundësimi i këtyre që kanë agenda marginalizimi, izolimi dhe humbja e peshës elektorale në të dyja anët e kufirit, po. Absolutisht. Edhe mendoj se Bugaria si shtetë maj math, antari Union dhe Evropian, si që tentojnë edhe pretendojnë, thonjë si flau maj math, duke maj gjerë se Bugaria nuk ka problem me integritet Europiane, me identitetin, me kulturën, traditën e vete, duhet jetë
Qitem pak ma e gjep, edhe t'i ndimoj Maqedonis, mundet edhe t'hiqet për disa historive shtrembume, cilat ne nish sistemi kemi, i kemi mësuar. E drejtë. I parët Maqedoni, ma shtë kanë mësu për një komandant sërp i cili është vran Bosnje, se sa historin shqiptare. Po ajo ka një regjim, i cili ka pas politikat e vetë, cilat edhe në përmjet historisë i ka realizuar. Po, Ana? Po, një pyetje për Zotin Pančev. Deputeti Borisov tha se për Bulgarin do të jetë më mirë nëse Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria janë pjesë e BE-s. Mos vallë Bulgaria nuk do që të ha probleme brënda BE-s? Në bashkimin e Europian, çdo vend i bron interesit e vetë. A mund të jap shumë shembull, për shembull, në 2011, a Bulgaria dhe Rumania kanë përcaktuar kushtet për të hyrë në zonën Schengen. 11 vjet më vonë nuk kemi atje, Niderlandën bukon. Mirë, nuk është kaq problem për ne. Pastaj, ne duhet të dim se në bashkimin Europian nuk duhet të hyrë një vend që ka një doktrin rëtiste që gjyrterisht nuk i mendon në Bulgarët si njerës të barabart, por si pisëtar të një rase tjetër, pra ne nuk mund të lejon një shtet në gjithë kaqtë shprenuar të urejtis të kjoj në bashkimin Europian. Pra, ne i brojme dhe vlerët e bashkimit Europian. Po, Zoti Musliu, doja me ju një pyetje specifike. Duke u përgatitur për këtë emision, vura re që dy drejtues partish politike, pjestar të mazhorancës, por edhe të qeverisjes, dhe më konkretisht, Zoti Pavle Trajanov i Lidhjes Demokratike dhe Goran Milevski i Liberal Demokratve, paka shumë kanë shprehur të njëjtën fjali. Ne duhet të protestojmë që t'i tregojmë Evropës e qytetarët tanë nuk pajtohen me propozimin. Dhe Zoti Milevski, nëse pranohet propozimi francez, në këtë version si që është tani, partia jonë largohet nga qeveria dhe nga mazhoranca. Ju shikoni shqetësim real që mazhoranca aktuale dhe qeveria aktuale, e cila për hir të vërtetës është e brisht, mund të rrezikojë qenien e saj në rast se do të kalojë në parlament plani francez? Pikë së pari, duhet për të situojë të sqaroj momentin kur atë deklaratë janë dhënë. Atë janë dhënë në moment kur dokumente të cilat prezentoheshin për Francës, ishin në version punus, edhe nuk ishin... Në versionin e tyre final. Po, nuk, edhe në final, edhe nuk ishin publike në Maqedoni, tu kriju një tension publik lidhur me propozimin francez, u bë një garë politike lidhur me propozimin francez, si që bë edhe në Bulgari, por mendoj se në basë sjarimit cili ndodhi dje dhe par djepile edhe qëndrimit kryeministrit Kovacevski, mendoj se disa për atyre tensione veratë. Ta qdo qeveri e cila ka mbrenda vetit një numër aqë të madhë partijisht politike, është e brisht. Është e brisht. Ajo është e brisht edhe lidur me ligjin për procesin sjedorë. Ma që një pikrish këto dy parti ishin inicuse, por mendoj se nëse basë qarimit cilën e bërje dhe Ministri Osmani, basë qarimeve që besoj se do të bëhen, argumentet e atyre cilë të thojnë se shumica e këti propozimi është i damshëm për Maqedoninë, mendoj se do të humbë, edhe pikërisht tema cilët ma shumë eksploroheshin në ato ditë kër u bëtë Maqedoninë, ishin mos respektimi i gjuhës, traditës, kulturës, identitetit e kështu me radhë, ndërsa parlamenti i Bugarë e pamë se insiston të disa qështje në vendimet e veta cilët relativisht janë legjitime, thash, shumica e tyre edhe mbi kriteret e Kopenhagës, që me definicion janë të pranushme për shtetin. Edhe për Maqedoninë e Veriut, edhe për Shqipërinë dhe për të gjitha vendet që aspirojnë të bëhen anëtare të Bashkimit Evropian. Doja një pyetje për qoftë për profesor Pančevin, qoftë për Zotin Musliu. Profesor Pančev, si e shihni ju qasjen e faktorit politik shqiptar
në Republikën e Macedonisë së Veriut. Bëhet fjalë qoftë për Bashkimin Demokratik për Integrim në qeveri të Zotit Ali Ahmeti, qoftë edhe për opozitën e drejtuar nga Zoti Ziadin Sela. Ju e shihni atë dhe faktori politik bulgar e shikon si një element konstruktiv që do të ndikoj në qetësimin dhe akomodimin e pretendimeve qoftë bulgarve, qoftë macedonasve në zbutjen e toneve dhe në zgjidhjen përfundimtare të mosmarrveshjeve mes dy vendeve? Ne po bëjmë dëllim, ka shumë dëllime ndërmes partive shqiptare në Maqedoninë e Veriut, e kemi aleancë për shqiptarët me Zoti Selën në krye që ka një qasje e matur, të matur, ka një mirëkuptim për kërkesat bulgare, derisa për fat të keq, këtu duhet të themi se disa funksionar të lartë nga Bashkimi Demokratik për Integrim kanë marrë pjesë në manipulimet, e kashme që janë bërë, për shembull Zoti Grubi, deridikoj dhe Zoti Bujar Rusmani, kanë tënë bulgarat mohojnë i tetin e Macedonave, ne mbështesim identitetin e bashkëqytetarëve tanë, që nuk është vërtet, on do të deklaroj në mënyrë të hapur, natyrisht çdo komunitet e ka të drejtën e vetë për gjuhë, identitet, çfarë dëshirojnë. Kështë nuk duhet të rizikojnë identitetin e komuniteteve të tjera. Po, Zoti Musliu, Gogja i ashpër profesor Pancevi përsa i përket Zotit Osmani dhe Zotit Grubi dhe vlerëson qasjen e Zotit Sela, i cili realisht është konstruktiv. Shif, unë mendoj se shumica shqiptarëve maqedonisë janë konstruktiv, mendoj se edhe unë, sonte me këto vetë mia, e tregoj konstruktivitetin në dëshiren e marrëdhëniet bulgaro-maqedonase që janë të mira dhe mos janë tensionume. Se për mua është edhe për shqiptarët besojnë maqedoni, nuk do tjetë e pranushme që maqedonasit të kenë marrëdhënie ultra të mira me serbët, ndërsa me bulgarët të kenë ultra të këqija. Se ajo i dëmton edhe interesat e shtetit, ku jemi në një pjesë realishtem e madhe. Dhe më thënë, Zoti Grubi dhe Zoti Osmani janë zyrtarë qeverisë të Maqedonisë, ndërsa është reale se disa politikanë bulgarë kam pas qëndrime shumë tensionuese, edhe ato është dashë të amortizohen. Mendoj se gjithë subjektet politike shqiptare janë të kalim të këtyre tensioneve. Mendoj se gjithë shqiptarët maqedoni e kanë obligim që bashkëqytetarëve të tyre të apranojnë të drejtën e vetë identifikimit edhe identifikimit me një komunitet, komunitetin Maqedonas. Që ne si shqiptarë i kemi pas këto probleme edhe në histori. Mos haroni, disa dekada ma pare, shqiptarëve va kanë ndryshu mbiemnin. Mbiemnat në Maqedoni kanë insistu të mësojnë gju slave me qëllim që ato ta upin identitetin e vetë kombëtar. Do me thonë, çdo tendencë e cilja është për vetë mbrojtjet identitetit, kulturës e traditës, shqiptarët, nga si e kanë kalu atë problem, e përmbajnë. Edhe nuk është ajo asgjë anti-bulgare. Une publikisht them se Maqedonisë nuk duhet t'i pengoj, edhe Maqedonia e ka obligim si pas regullimit vetë kushtetus, t'a pranoj të drejten e komunitetit bulgar në Maqedoni, e pjesës të popullit bulgar në Maqedoni të vetë identifikohet si kolektiv, edhe t'i gëzoj gjithë drejta. Exact. Se është edhe obligim moral si shqiptar që jam, por është edhe shumë stabilizues për vetë ekzistencën e Maqedonisë së Veriut në planin afatgjatë. Po, Ana... Pyetja ime drejtohet Zotit Musliu. A ka një plan konkret Maqedonia e Veriut për një rrugë drejt zgjidhjes, ose për të gjetur një gjuhë përbashkët me Bullgarinë? Apo vetëm një zgjidhje mbetet vetëm bashkëpunimi midis këtyre dy shteteve? Do të thënë, zgjidhja afatgjate është bashkëpunimi ndër dy komuniteteve pikëpara, jo vetëm dy shteteve. Maqedoninë nuk ka vetëm Maqedonas. Po tensionet bulgaro-maqedonase janë tensionet ndërmjet dy popujve, jo ndërmjet dy shteteve. E tash, si shumicë në Maqedoni, maqedonasit ajo reflektohet edhe në politikat shtetënore. Prandaj them neve si shqiptar nuk na konvenon të ketë marrëdhënie jo të mira ndërmjet bulgarëve edhe maqedonasve. Ashtu që zgjedhja nuk mund të jetë afatshkurt, nëse ju keni qenë viktimë e shtrembrimit të historisë, ka pas ashtu shtrembime edhe në Bullgari,
për dekada me radh, ajo nuk përmisohet me vendim politik. Sakt, është proces. Përmisohet edhe me një ndryshim të qasjes ndaj mbarëdhënieve të dy komuniteteve. Maqedonia dhe Bullgaria nuk mund të ndryshojnë lokacionin e vet. Ato do të jenë fqinj. Nëse Shqipëria tregoi se mund të protestojë mbarëdhënie me Serbi, e tashmë sarem, konteste, lufta ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve ka pas, po prap nevoja e integrimit të Union Evropian e tregon nga lishmarin e shqiptarve që tjetojnë me dytë vërteta, po mardhanje ndërmjet shteteve të përmisohen. Po. Ashtu që mendoj se për përmisohen e vetë ma zjedhja është që mardhanjet me Bugarin të përmisohen, mendoj se kjo është edhe një interes të Bugaris, me qëndim që tensionet të tërhiqen, se këto dy vite të fundit... Absolutisht, kanë qenë shumë të ngarkuara. Po, Majlinda? A mendoni që do të kemi një zgjidhje përfundimtare ose një mësakt një marrëveshje midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut tashmë? Profesor Panchev? Unë nuk jam shumë optimist. Lideri DPMN, zoti Mitski, deklaroi në mënyrë të qartë, nuk do të votojnë Bullgarët në institut, do të tërpresin presidimet me Bullgarinë, do të pezuojnë traktatin e miqësisë. Ti ke qenë mirë se ndryshimi i kushtetutës varet nga DPMN-ja gjithashtu. Ti ke ndoshta ka shumë gjasë se DPMN-ja do të fitoja zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Pra, nuk jam shumë optimist se në Shkup në të vërtet ka vullnet që të ndryshojnë qasin ndaj bullgarëve atje. Profesor Panchev, duke qenë se gradualisht po i afrohemi fundit të këtij emisioni, undoja duke marrë spunto nga ajo çka pyeti Majlinda, për ta vazhduar pak më tej. Ju mendoni se do duhet kohë ende e gjatë në vazhdimin e negociatave mes Maqedonisë së Veriut dhe autoriteteve bulgare për të zgjidhur pikat e diskutueshme që parashtrohen në planin francez, apo mendoni që pas kalimit në Bullgari të planit francez do të kaloj shpejt edhe në Republikën, në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe më pas do të çelen negociatat dhe procesi do të marri gradualisht rrugën e vet, gjithnjë nën monitorimin e Bashkimit Evropian, që ne në Ballkan e duam shumë një arbitër ndërkombëtar. Nuk ka shumë kapacitet për bisedime, ne jemi gati, kesh në Shkup duhet të pranojmë protokolin ku janë garantit me afatet konkrete. Po. Dhe pas taj kesh të rrugëtimi do të vazhdoja tendencën e duhur nga në teknike. Por janë të nevojshme vendimet e rënda besoj politike në Shkup për përshirin e Bulgarëve, për realizimin e dispozitave të traktateve, të marveshjeve, të drejtës të bashkimit e Europian e kështu me ratë. Atje që ndronë problemi si pas me, a do të ketë vullnet politik në Shkup. Pra, në këndvështrimin tuaj, profesor Panchev, Bullgaria i ka mbyllur tashmë, si të thuash, ato raportet e veta me planin francez dhe me Bashkimin Evropian, ndihet plotësisht e qetë me ato që ka votuar dhe që ka bën, dhe topi, nëse mund të shprehem kështu, i është komplet në fushën e Maqedonisë së Veriut? Po, kështu është. Por natyrisht Bullgaria duke të ketë një qasje, një politikë shumë aktive në Maqedoninë e Veriut, në të gjitha fushët, por mendojmë se sa i përket atëmbit të mos marrëveshjeve, ne kemi arritur qëllimet të tani vetëm garantitë të plotësimin. Po, atëre, zoti Musliu, mbetet për ta vazhduar atje ku e la profesor Panchev. Ju jeni dakord me atë konstatim që unë i parashtrova profesorit që tashmë për Bullgarinë gjithçka ka përfunduar dhe topi është në fushën e Maqedonisë së Veriut. Konkretisht, cilat prisni ju të jenë etapat që do të bëj Komisioni Politikës së Jashtme, Ministria e Jashtme dhe më pas Parlamenti për të kaluar
shkruar planin francez me qëllim që presidenti Macron të konfirmoj edhe një herë atë që tha. Ne, makineria e bashkimit evropian është e gatshme dhe po punon dhe në momentin që do të marri përfundimin nga Macedonia e Veriut, atëherë gjithçka bëhet fait accompli. Domethënë, tash djalli është detaje. Sa? Po, po, gjithse topi është tash në depala macedonase. Mendoj se vendimet që i pru Parlamenti Bulgar i dha një shtytje plotësuese gjithë procesit. Mos harrojmë, Parlamenti Bulgar kryen edhe një rezolut 2019. Kjo është një hap para, një hap pozitiv. Edhe tash vendimet që i pru Parlamenti Bulgar nuk janë kundështim me disa konteste për dy pika që i bën pala macedonase. Çështën e protokollit dhe fjalën hapje, siç e nënvizoi dhe ministri jashtëm Osmani. Nëse zoti Petkov e din se ka një rezistencë te opozita macedonase, mendoj se çdo tendencë diskutohet që hapja mos bëhet tash, vetëm do t'i jap një krah plotësues një parti opozitare e cila në atë hap që thotë do ta kontestojmë edhe marrëveshjen për fqinjësi të mirë. Domethënë, këtu duhet bëhet një hap pozitiv. Macedonia, garancë më e madhe e Macedonisë, kur gjithë komunitetet thonë se nuk ka shqetësim, as pengesë për ndryshimet kushtetuese, po është procedurë. Fundja fundit, nuk kam pa une, edhe nuk kam dëgjuar, që edhe lideri opozitës ta kontestoj të drejtën e komunitetit bulgar në Macedoni të identifikohet në kushtetuarë. Atëherë, nga kjo qasje e juaj, zoti Musliu, në qovë se është pak e vështirë, por me një analist politik dhe me një gazetar të sprovuar si ju, kjo pyetje mund të bëhet. Në çështje në afate terma shkohor, çfarë prisni ju dhe kur prisni ju të ndodhin në kalendarin politik të Macedonisë Veriut, këto që po diskutojmë? Në më thonë, nëse pranohet që fillimi të bëhet me njëherë, besoj se për një periudhë 6-8 mujore, edhe narrativin që ne përdor opozita do të pamundsohet. Nëse qasja ndaj kësaj çështje, ka të dy palët është pozitive, narrativi do t'i pamundsohet çdo kujt që është kundërshtar i përmirësimit të marrëdhënieve bugaro-maqedonase. Mos harrem, ne kishim rezistencë dhe opozitës edhe kur u nënshkruajt kjo marrëveshje vitin 2017. Po ishte pozita ndryshe dhe qeveria e te kaloj atë moment edhe nuk kishte reagime. Pra, për ju, zoti Musliu, është çështje muajsh, jo çështje javësh. Pasi e u bëj këtë pyetje duke qënë se ka dhe një ide që duke qënë se liderët e vendeve antare të NATO-s do të mblidhen nga fundi i këti muaj, dhe duke qënë se ata janë edhe liderët e vendeve të bashkimit Europian, mund të bëhet edhe një summit i cili do t'i çelte negociatat? Absolut, dhe me thënë t'jemi qartë. Kur mendova për ndryshimet, mendova për ndryshimet kushtetuese. Jo, unë po mendoj për çeljen e negociatave per se. Ajo mund të bëhet deri në fund të muajit. Edhe nuk është ndonjë çështje që duhet votohet nëpër parlamente. Parlamenti bugar ja dha atë për kufizimet qeverisë bugare, mendoj se ato nuk kontestohen nëse intervenohet këto dy pika që insiston pjesa pala macedonase, edhe ky proces mund të bllokohet. Edhe fundja fundit, Bulgaria është antare e Unionit Evropian. Ka 1 milion momente ku Bulgaria mund të mbrojë interesat e vete, disa raste nuk ka nevojë të japë edhe sqarim. Tash, unë jam për përmirësim të marrëdhënieve, jam për respektim drejtave kolektive, individuale, për penalizim të gjuhës të urejtjes, për inkuadrimin e Bulgarëve në kushtetutën e Maqedonisë. Ajo është absolutisht e drejtë, edhe nuk është kërkes e cila mund kontestohet, është kërkes që është legitime. Okej, profesor Anton Panchev, të falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet e vyra që ndat me shikuesit e Euronews Albania dhe pas këtij emisioni Eurotalks, shikuesit e këtij emisioni jam i bindur që e kanë shumë të qartë qasjen dhe opsionet që ndodhen përpara politikës bulgare në zgjidhjen e kontestit me Maqedoninë e Veriut. Ju falenderoj, profesor. Unë ju falenderoj për ftesën, ju falenderoj panelistët e tjerë, zoti Musliu, zonja Vela, zonja Ana. Pra, është kënaqësi për mua, falënderimet e mia edhe për ju, zoti Franco, gjithë të mirë.
Falenderoj. Zoti Musliu, shumë falenderime për qasjen tuaj dhe për shpjegime tuaj dhe mbi të gjitha për të krijuar një opinion masiv për sa i përket publik lidhur me qasjen që duhet të ketë realiteti politik Maqedoninë e Veriut në këtë situatë. Të falenderoj. Faleminderit edhe juve. Uroj që emisionet bëhen më shpesh me qëllim që të kalohen edhe disa hezitime të cilat ekzistojnë në për popullat, se shpesh kur ka mjegull politike, ato profiterët politik tentojnë të përfitojnë më shumë. Mendoj se me këshumë emisione, debative, gjithë palet mund të digjojnë një shqetson, a realisht në Balkan shumë shqetsime janë paraqit edhe në të kalumen nga mos ditja, jo vetëm nga e vërteta. Okej, unë doja që të falenderoja Ana Përduken dhe Majlinda Velën për kontributet e tyre, por jam i bindur që ato vetë do t'i falenderojnë panelistët e këtij emisioni. Ju falenderoj. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Eurotalks, është emisioni i fundit për këtë sezon. Unë ju falenderoj për vëmendjen në rritje gjatë gjithë këtij sezoni në ndjekjen e emisionit Eurotalks. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, falenderit për vëmendjen, me miru takoshim.